O sa gjithë fare, ha? Ku jeni shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV, unë jam Gafi, jena këtu me Shukin, me Mecin edhe me Andin. Kurse se njeni, Andin është një i ri, me neve po lënë CSGO, kompetitiv ma qena. Andi është ushtar, e? Ja, me qëfar ushtar, e? Andi, ka përshkojmë, përshkojmë. A besh me altjena ta shtu, ha? Po, tash, të mori pik tash. Po, hajde aja po shkojmë, vetëm këtë dalje. Ate ton pak, ton i vend, ton, nëse desin ton i vend. A, bomba, ose bloko rogën, ik. Nisë. Bërë ik, po ti e ki bloku rrugën që e dalë derë. Dura, dura. A, ba. Uuuu. Ma së më thuj qëta dy qëta murën krejtëve. Bravo. O, e ka në atë pipi gani. E u, pa, pipi ka faj. Kërqosë, dzemje, dzemje. Se, blokove derën! A mo pse, blokove derën? Mas bleni! Qa kena me blet? Gjeq mas me blet? Gjeq mas blet, për rundin kjetër me pas. Bë plan, benje, bë plan, tajde. Qa me prek, tash më gjej? Bë, po im rasha? Po im bë, edhe po montoj, benje. Ajt. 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 Come on, kusho ky? Unë jam i pare. Ashtë kështë e di i kështë. Unë jam bashkë tu. Futu, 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 hajtë unë e rëjë mesin, hajtë, futu, futu. Futu! A, kalasha. A, pa, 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 a, te kë ka me bërë. Qure mëre? Ej, se, ej, sa shqare ka me bërë. E, si, e, si, trejë. A, ja. Bravo, bravo. Kur gjosa, hajtë. Udheq në gafur ose po udheq une, a me bleja mëse ble? Ritbur, a, bleve kë shuki. Bleva, shka me bërë. Hajtë, bleni. Hajtë, s'ka dertu një komel 1800 tjera. Më t'le, më t'le edhe s'ta. Ani edhe qëtërun së përdojt me t'le. Ajde tash organizon. Dedi, ka përshkojnë? A do organizo vlo? Prit një të dhvina njata. Pës me hini, prit të dhvina. Pës rria të shtajt. Mi prit. Ajde, rruje ojen qëtu ti, kushe? Ajde që une përri qëtu ti keri, për që e pëgjun qëto. Ajde une e kom shortin, këto ngushtice. Stazin. Bëjan dikush në mësna dika bëja. Ajde une e mapa, ajde. Dedi, a jetu i aty ka dole mos po... Opa, flash. Që shiftin e përdoni për mos për një kompt? Pa. Dedi, jo për mas te. Shuki, mi kinoll zonat këtu se spinias pluma të le mo kompt. Jas, ta për. A hini dikusha? Po vjen, po vjen. Kojnë e të rushirat? Ku sa shpejt më heki? Që ku mytej, pa pa pa. Uf. Kaja Shuki? A muj me po tjerë këta? Aja, aja, me po mjën këtu dek. S'po muj mi po kajnë tjerë, a? Bëtëm pak, me të si më s'fol. Ecë këtu, ecë këtu. Ose dili ka ngushtica, bra. Hajde, hajde, aja, e aja. Po poshtë të të nejtë për drumë. Ku o poshtë, bre? Qatë? Mos, bre! Ne, kërdojnë, ne, kërdojnë. Të të pesja ku mek, ngushtica, në ngushtic, ngushtic. Të të pesja ku mek. Qatë? Ka dalje ma të borë. Bravo, bravo. Po kaj e jazina taja. Po, kejt janë rësë. Ajë se e mori, më su gutni. Mura vë pa, hajë. E, beta se po rëjtëm. Oke, a po im short, vëtëm smoke midi, blej smoke, blej smoke. Smoke edhe i në ngushtic. Short, rush, my friend. Rush, short, my friend, që shme blej unë e bombe e daji. Dëshku mbeja. A do na me shkuj ka dera kryesore tona jo? Jo, net, net, net. E tës ne ka ngushtica be, ti me ci. Ajt, ajt, ina. Ra, rash, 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 ish mos unan. Ku shoh plant me njerë? Une e kom, hajt. Ajde ngushtici une po e moj. Kush që ti bom për mas be? Ku, ku, shtovi të din. Shkoj qaj shumë ljote ka. Edhe njerë shumë. Aja o qaj shumë ljote. Ngushtic, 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 s'ka energji. Okej. Dujo ngushtic. Ajt se shkojnë ata. Ngushtic, gafi. Okej. O një është poshtë, poshtë, poshtë. Poshtë, poshtë, poshtë. Mësrit ti qaj, kushon kazana, mësrit qa ti. O, kys, po mujna me fojnë me këto, që kjo keqe. Watch, watch, watch city. Edhe një shumë mi fort nga duhet marrë me neve dhe nga bëjna pashë. Heke. Ngushtic, ngushtic, gafi, ka dole. Edhe një është? Jo, ajde. Ngushtica. Top, top, top. Fuck! Bravo. Kamek, to, bro! Bravo! Nice, my friend. Pick up, I'll do it. Nice. Can you drop to me? Thank you. Please? E, që është me bombën me aktivizu, e?
Apedon, ku je Andi? Apedon, a vëpën? Qysh du, se do në moja. E, bombe, me qka e aktivizoni. Me pes, atje, jam në tojsh. Me pes, sigur në të sëni pik gjallë. Ku, ku e, ku mrok që ata? E, e, të shkëtena, e, të shkëtena, e, të shkëtena. I bakë thune që dhe zjetë s'kum lujtë kanë termë në burë. Njoni, a vëpë, o, Messi? Bravo. Ku pëshkojmi, une e kom bomben. Mësit, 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 fëv. A, ja, u të dhe ky shoki jonë. A, në jesni mëse Eleni? Po, shumë i dopto. Të blokua veri rrugën mi dis. Qe poshtë të te? Poshtë. Po qera si bomba shurluse. Bravo e. Hajde, hajde. Kalore, tadi, dedi, mira, hajde, dedi. Hajde, unë ju ka dzej. A, unë e ku shortu borash, a jo? Ja, qe të tretje një këpë një ven, hajde. Hajde, hajde. Dhe miro. Uuu, kush gjujti më në flesh? Hajde, hajde. Nelton gushtica njoni, Nelton gushtica njoni. A, ne, bravo, net, net. Bomba, bomba, gafi, të bomba është. Të bomba, el një pun. Tyen, tyen, tyen. Bravo. Bravo. Bravo, e. Qaja. Ice, nice. Qaja. Bravo. Hajde be se këthejet se dopt jon këta. Dopt jon këta. Vetëm kështë me marrë bombe. Opa, shka bleva, man. Granate, që ku e ki, B. B, 6. 6 edhe ki granate, që në pëdush. Në marrë dhe së zelë. Hajde. Ka dal, mos u nisni një, pritni. Bombe, ma. Rimesi ti, kusha. Ka dalë, mosin, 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 dedi. Dy bëja janë. Dy bëja, okej. E që kjo të bëjë shkërimin. Kajnë të borash. Të ngushtica mujna me bëna e sen. E që ti smokin a veri. Hajde, që përshkoj ngushticën. Hajde, hajde me cjo. E ka që to mesi, rusin. Shumë shmetjo, ma. I ki kushrijat. Ajo, ajo. Ajo, ajo. Ajo, ajo. Ajo, ajo. Ajo, ajo. Ok, hajt nisu një kushtet, su në përmas jam. So kër kush, din. Hajt, cet, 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 cet. Blend, blend, me si me njerë. Ti presh të bu paketovna. Montoj, ukri. Më su paketov vetëm të buret. Posht, jo mune, posht. Gushtet po vje. Hajde, i kik, i kik, i kik, i kik, i kik, i kik. Bra, mas brej, edhe njën gushtet pi u vje. Aj, Madrid i keq. Ba, posht, është posht, është ej. Posht. Skoj, vaj, kjetri. Posht të ura. Qërë t'i shkëtisa kype kështë? O bre. Ka dole, dedi, më sugut. Po vje, po vje. Qajo, për mas. Qa t'u ik? Ajë se kështi ti bomba, kësë ne të tonë. Mere snapin edhe ik. Ajë se, deke, deke. Qajo. Bravo. Bravo, dedi. Ja, s'pisav. Miro, miro. Shui se 3-3 u kry. Ta shka përshkojmë. A ka ne kusha apo që ka blej, jo? Hajt, une i doja apo po. Blej, blej edhe qërë që përshkojnë dhja dhe kaldrena përshkojnë dhe. Okej. Rrinë që aty bëja një. Vosini me dhëm tunel. Hecet skrena, hecet kujtë shkuti. Dy bëja, dy bëja. Dy bëja? Dy bëja, jo njës. Njoni i mesi jo të asi. Ky bëja o të luftu keq për s'po. Qit ma bëkri. Po të në repe ky bëja me atalti. Kun gjo, hajde pëjna ka ngushtica. A se të bëja futa flash. O të gjujtë sa të mujtë. O, me alti e ki trepaj. Jo, e së është me alti, po e nxeri altin vëllase. Ka jeni bre? Të bëja e nga bloku në tunel. Se bre e një bloku ati. Që ja u gjujtë a flashin e. O, heki, heki, dyon, dyon, dyon. Mas bre. Smujsh kërkon me mytë. A mune është marti? Që po vijunë. A keni imrena? Ajde. Edhe një e kom të bëja. Po ky sot të ditë me që shkall të bobe, po është zotin. Po shko mnyte me vlo. Ma shpeta që aty e ki ka furt. Përbal e ki, përbal. Ma su po nërvaz shukri. Me behind the boxes. Aj. Një tunel e. Tunel, tunel. Tunel o, ajde. Gafi! E kalu. Yeah! Gafi nuk je normal e. Nuk je normal, ha? Ti që e lujsh Battlefieldin mirë, unë e luj këtë loj, valla mirë. Bravo, valla, bravo. Ade, ka përshkojmë. Hajde, oja, kjo e mon mesin me stepe me kalzon. Ka ngushtica him. Ka përshkojmë, oja? Ka ngushtica, përme. Ajde, nisu, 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 nisu,
Hec, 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 hec. Dyboja, hec mos u dalë aja, hec, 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 hec. Po në flasë, po në flasë. Mos u dalë, hec, mos u dalë. Unë e jom betë këtu vrëpurë. Të dera jom une. Vale. Po e po marë një... Nisu personal. A kanë zonë me flesha, tre flesha e gjyëtër. A o në kush... Lem një mu si viktime parë. Kajte. So ke kush dhe dhe aty, nërte. Në një paketo për mi. Ik. Paketo njoni për mi. Unë e po e montoj për juve se di, e kina myt ato nëllë, e kina myt. Unë e rujoja, në tikush si til. E kja posh, dërur. U kry, u kry, përshkoj unë e me kshur. E posh, dërur, ej, mheki. Ajtë se u kry, u kry. Posh, në qësht e ki gafi që ty dika. Po, e posh, e posh. Posh dhe dhe. E posh, hajtë se shkonaj. Eci, aj. Bravo, bravo, bravo. U kry, kry. Ej, 4-3 akon me maqaros këta. Një ka vjeni Joni që aty e ki gafi, dy t'i ki tonë, një e ki poshtë tonin, një e ki atona. Qartë të dhe? Ku t'mi ti? Joni është atona. Ajse Krisi. Krisi bomba. Krisi, Krisi. Pling! Bravo, bravo. E qartë e rusken. Qështu fiton rust, su ka bljat. Su ka bljat. Hajde, ka përshkojmë. Ma përri shapet ti mes përstaj. Po, vetëm bombën na mere ti. Nisu një short, nisu një short smoke midin. Ka përshko, ka përshko, ka përshko, ka përshko, ka përshko. Që e bombën, be? Që t'i tjetër onë. Ngushtis, ngushtis. Hajde, ku shok kjo? Leja ti nes ti me mu. Rëj se kanë kolë. Gjënë një smoke. Shkom! Po mdo ka qikom, prit. Një është poshtë, gjërët. Hajtë. Hinë me ci, ndërë. Spo shomë më rëburt, japë du me mbyta. Kukuu! Këtheu se flakat. Ta është dekëm keqë. Hajtë. Ka e një mërbur? Në te aja në blokun smokë. Që kjo për ma bën mësi mësi, hetë zlohin. Poshtë o? Mos bre, ej! Ate bre esë një më ma shpejt. Hajtë, eka. Nalë ti keni krejt. Oooo. Shumë keqe një bloku. Nalë e ki shuki. Ka dalë se snap mërët më kanë. Skom për këpër. Shmu në të eci kërë. Eci rameti po shpirë. Ka dalë e po vjaj pi poshti shukri. Ka dalë e ka dalë se pi poshti të ki. Kështë të shokin tonë. Qe e ki. Nalë e ki, nalë e ki shukri, nalë e ki. E pojti, e pojti. Qe. Hajtaj qëtë bravo, bravo. Bra. Arre sa snap. Qështë një marë këtë armen tjetër që bënd me bëz zoom e to? Jo, B4-5 është snipe-i. Zdu snipe-a, ka në e armë që ka zoom kështu pa. B4-4 e ki. B4-4. Që të zoomin të ashtë? Mira. A po me që aty mos riset marim pi poshtit. A të deliris e diune. Nuk jam i djeshit. Hajde, hini në ngushtica, e cëkri në cëcës. E taktike në mo... Vërci, vërci. E cëbur sunal, e cë ngushtic. O, të bardhen jam. Hajde në ngushtit qinë. Ngushtit e ki, që aty e ki me njerë, dedi. E bu në flesh. Bu omre. Opa. Sa flesh je, sa sen i u bo këtu. Që aty e ki, dedi, me njerë. Për funi e ki paketës. Dili. Qaja. Kandare, short. A, posht, jo njerët, njo anena. Meci edhe pushka ti. M'karro, edhe unë e t'kom roke, para me ndonë. Që t'u e dyp, e gjeti. Shukri, mës mu nalë aty, rrugës mës mu nalë, vëtëm hinë shorta dhe qaq. Njoni dhe t'fojt që ato nga me bo, mës fëllit dytë që ato nga përzim. Arë. Shukri, ajt bo ma drop një janë, një 4-2 për mas. Drop një përpërp. Shukri. Rodni. Shuki. A pëdën. Qa koj blopum. Qa kus një... Mo! Pa ku je, be? Mënësh me dollë jashtaj. Po dhe mënësh... Kishta fusim. Hajtë se kom po. Që kush ma labe gjasht energjin? Unë të tështë që i tiri jeti e deshta me 3 minut. Pap, qëfar idiota e. Meso të unaj taj me snaj pi poshti. Bravo, Meci. Shko me këta bashkë, Meci, mësrive.
Ka dalë I kik pasi Dilma. Ecë këtejnë, se traje kom energji në une, që e vevë dhe mjuti plus. Mo, e në mjuti, ka u dhe. E oj shkik, idiot. Meci zbonë, meci. Pasha zote du dosht mjep me thik shpejt e shpejt, të heka bërë. Nalte ki. Dedi, nalte ki. Qe, a po? Tre. Bra, mere orë. Shpar orë me o kjo mëre? Tek nalte ki. E, bëm bëm. Ade, lojën të ortonë, o. Vesh mëse që vete na I ramanet. Ja, shuni mëse pëngon. O, që atjera është një bre. Në shëllas kanë po. Tja kësili, tja kësili, ta shkik të. Eke, qajo, qajo. Bravo. A di shka bon tash? Pipi. Hajt, mi lejli. Porrish të. Jo mora pëse të ndajt aty në qosh. Shumë e cishu se e njën, që, dera. Aaaa, tjetëri tunel, aaa. Dera, njoni tjetëri tunel, keq. Lëshoj donat kuj. Vend keq e kon. E që duf drejt me shku në atë birë aty. Edhe ish kry problemi, ose t'kishin e këzi. Hade, ka përshkoj? Ka doni vla, përshkoj në zvitën. Po shkojmë bëja kishim hira, asha? Dhe I panë që e rokër lojë. Hatë, hetë të bëja, troja, ku doni? Hetë bëja, rash, bëja, hetë. Kamerën e kum qitë bashkë këtu të mapa e spishom, mapën ka jeni. A, pëse s'po shkojnë dikush ka dira e malë e që tu të poshte? A, shkoj shuki, a, shkoj zët një, Amiro. Hetë, hetë, hetë. Hetë, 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 mos unallë ti këtu, mos unallë. E, shtatë ja ku me, që aty e ki? E, ka hajte, u përsh. Kola e, kola. Dera. Plant, se se lo ke kush me ju hi. Shuki, ma së fojnë një ati. Oh, barë dhe komë. Mo, Meci. O, së po mu e mundal ekrani, mor burë. Së më të nalë ekrani? Po, valo e mundal ekrani. Së dulla jo për 5 sekundet që të nalë. Si shkotu I bokin e shot gane, kaka. Nice. Dulla jo për 5 sekunda më nalë, më duft me gjithë digitronin, me nalë. Ah, Meci. Mas na uplojnë kështu, Meci. Jo, ola, qësh me ta uplojnë, a deshte me ta fitun, a? Gjuma gjatë kalash, Shqipri. S'kom pare shumë. Nisoja. Ja da ta ekipjo, ta dini vetëm. Nisu oja, qashtu. O të bloku kjo derën, po e blokon s'po mune shku gjo me bo. Edhe palivje e flash nga boni. Edhe dekim fund. Se blokove njeri derën. Flash ke n'ik! Qesa I dopti, e, kuuu! Na të borasht I flash, ku na bot njeve? Flen, ku shë e ka? Ajt, ajt, hec. Ku shë e ka, flen? Pushtica! Saja. I mytë që kjo djali, a? Bra, dedi. E, që, a ki dek me cja? Aaaa, që, jo djali jëmë. Bravo! A I diva? Po I niva. Ma mur menja edhe që oja vje. E tash polica e kena pak zorë, duon I mukon 2-2 ashtu I. Hajt taj fitoj me në 2 runda edhe u kryrë, na 5 vetëm dojnë me fitoj me s'ka. Shkoj na une ti, bëja këta, hajt. Hajt ja pojnë përqysh. Hajt që më bëshkoj dhe. E të më klena këthëu, ku shkoj bëja? Hajt që ri, kërë të nalë. Që bu ma së shku. Jo në arë dhej. Mësë më thuj rasht në qënë po. A jo në rasht me da? Shtina një bomë po. Nuk janë. Typtel kusho. O, krejt ti me kom. Hetë short, hetë ngushtic. Hajt, erda. Vese është drejt. Plant. Short, clear është shorti. Posht, baza vetë. O, njërës, të dejera. Plant, hajt. Posht, aj, posht. Poshto një ndru, rej. Ku, që është po lujnë, vla. E, më zdekni, bre. Mamo, më zdekni, asu në s'kisha pas qef me dek. Rujen ngushticën ti, shuki. Poshto një ndru, rej, që aty, ndërshet. Oh, shit! Shuki,
Pak i po që shumë bloku në paket. Ju ka hek, sikur. Shumë kja që më ka hek në paket. A! Dhe i saloja, dhe i dhe ta. Jo, jo, ta shte 7 botë edhe ndronë. Edhe një lojna du të me fitu pa tjetër. Kur gja se? Në lojnë. Qe? Ta shë rundi fundi të për mundru. Me në shakini krejt. Me kalosham. A dy veta sniper do një meneta? Kur gja se është? Hadet të dera pi presim snap ti. Kallëzëm, kallëzëm, kallëzëm. Hajë. Me që më suras të jesë. Mesi, ta marim në ikon bashkë. Kallëzëm ti so, so përshkojmë bërën e me shte tunelë atë. Kuku. So shkojmë. Vëst. Me që gjuma bombën, me që me 5. 500 edhe gëjë në ama. Ini njoni bë. Okej. La jo ti më mikë. E gjujta bomben, ka jeta? Une, une e mura, hajt, hajt më sani. Një është në bë. Bra, që ki i muri 2 e sot. 2 i ki të bëja. Hajde bëja, oja thato. Oja thata? O po, hajt s'mon tojnë. Leja një esë në të bën, leja një esë në të bën që ky. Se në bën, se s'ka energji, ejk, ejk, ejk. 3 veta i mëti. E të s'mon tojnë bomben. Njën është ku të bëj. Hajt ashtë në polica e në. Hajde. Dede, mere ti një pozicion, ka për dush? Unë e për marrë bë. Okej, shko bë, beci ti hajde me mu. Edhe ti shuki shko bë me këtë dedin. Mësë qëmë tash dy veta ta majmë një vend. Në, can you stay mid, my friend? Go mid. Këna pare, e. Zblek ku gjo. Stay mid, my friend. Bë, na? Po, shko bë ti me ci hajde me mu, qëtu nalt. U jeti? Që hajde këne oja. Oj, që shoh që kjo shuk i ku, ton kjo rrug del për para. Rinalt ti meci, rinalt. Këqyre është gushtica ty. Gushtica? Po, gushtica, mos shkoti, mos sborash. Bëja? Okej, bëja, hec bëja, hec shpet bëja. Këtheu një dhe bërë. Rrrrrrr, gafi. Okej, këtheu për mas, këtheu, më shefu, pak e pak. Bëja, bëja, bëja. Edhe i gushtica. Bëja dhe bomba ish. Okej, mos i dil shumë, mos i dil shumë, meci. Shko mune, këpë, kësi. Po t'u i gjujt këti na keq, këj... Mos i dil shumë meci, se t'marim. Po për që ka me bojë edhe tete kom energjin. Okej, rrim shefu, mos i dil. I këm piktujt. A ta këshirë në tonë, mos për e dikush. Se di ko bomba. Ja, ti veta jam të. Qe, eci bomba, ngushtica. Edhe këj kjetri, eci, eci edhe këj. Kuku, s'kom pjuma, dili meci. Ku është mëre? Eka, eka, eka. A, që këmë u s'kom baterin të ahish më buë. Dheri sa për dritën aji. A po blejnë ajo? O po, a më më zblej orën. Jo me më zblej bre. O bre, shuki be. Ska dert, lem një muaj atash. Kod, joja, më zëndro pozicion. Lem një muaj atash. A po blejnë ju tonë, unë e mësë blej. Blej, që si orën blej. Që si orën blej, me ci. Që si me tre dysha, që si seme. Që ju më bërë nervës që një përdojnë mi a fut kik ata në mëzveti. Re për masë që këse... Dedi, hajt, hajt, më stanin. A që kujtë të bëj unë? Jo, jo, rritë oja nëjtë. Gushtic. A të pres poshtë oja. Qëra oja ti me cimë? Hajt, hajt, se këto nëmët. Okej. Ka janë bre? Shmi. Dedi. Gushtic, gushtic! I mujta dy. Uff, hale ko ngështit. Edhe tretin bomba shkoj. Hajde edhe 4 ti ka met. Dujna të dujna bombe. O, atje o aji 4 ti. Te bëj ke. Aja atje. Shpesho kur kon heqë të mu. Rica dy ti me ceri. Teko. Jo, mërë për. Bra. Te bëj ke e po shune. O, që ato i shkojnë bre. Hajde i sholop e fitojmë që t'loj. U kryma, unë e jëmë full tash. Ma kryja, mami nuk kry. Se nga këthejnë këta edhe, qëka është të fort mu kënë? E këthejnë vala edhe, ati që që këthejnë? Meci, mos ndro pozicion, meci, jes me mu. Ik bre, shkova ati. Po vet jo mu ne oja. Qëm po vi oja. Mo, mo, mos jale këty në vet. Qy? Ha, shku, e u për këta lojnë. O, kjo të bo, o të dash përja prishlojnë, ik meci. Mosin? Shart. Short. Short e myti aje me stajp. E, një posht është aty. I këtheu, këtheu se jëmë ty po unë, ejde.
A jetë e këshirë shorti, po. Bravo. Ajde, ajde, u kry. Një kusho në ngushtit, s'poster e ki. Ade. Një edhe ti kusho të bëja, një meci, mos prit. Ku me i morë burë? Në bë. Po jo të bëja, jo më vlatë të ndajtë në kohën. Aaaa! Oh! Kush mori? Meci! Meci. Pse more? Dole se. Po im shove ekipe. Ah, Meci. E ki rock shoki. Unë e kështu u gjujt me njoni keq e ty. Se po ashtë e ka vrok të hi. Aj, Meci. Tërë s'ka bim shumë. Gjysore t'ashki marë abandon. Tu shmenet loj. A jeni të lujt ju? Po na ndoj jena. E mirë haj. S'monesh me i për gjysore. S'monesh me lu. Për gjysore une ju dua shumë. Ta që sholla s'na këta ndojen se jena minus njo. Nese, si ke si s'keti. Eses. Po dhe... Aja jone, aja jone. Pula. Po, kan hi, kan hi aja. Shka se një roki une pi poshtit. E bra që ju dua, shkova. Ajde. O, shtë. Skaja. Skaja, magnumi aja. Po, be, thas që është aja. Po, së tuj që e kini në altë Skype-in? Jo. Jo, jo. Mirë. Nejse, shok që mecin, që shë pa kamara bandoni e myti shokin e vetë prap. Mu myti? Ty prapa? Po, dhe? Nejse, hajtë. Ajt, tash une po i aja, shkoni ju kadoni. Ri, iki, lema mojen vet, une moj vet. Ku e ti, dedi? Medium. Ajt, qyre short, dedi. 3-4 vete i kimit. A ka short? Uff, qysh deki këtë boti e. E, mid ka... A, ti ko ke mida? Ajt, ti ka. E, upëm. Qysh diq këtë palidhe. Sa kërkush? Ashtë këti medon për ujtë dhe. Mit, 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 s'kom energi! E myta. Flash, flash, mëzdit, mëzdit. A, mu ba bon e flash, u kruj. Du i kiqat, njo! Kaka... Dy energia e. A mu i me botin me lyt, boti kish dek? Short, ngushticja, nej. Ka dole, mës u gutni, se kina ko. Ngushtit, ngushtit. Ngushtit, po po pini. A dole gafi se kjo tu... A. A mundtoj. Eke be, eke, bra! Kuo, kuo, po! Gja ty, përpara ti! Ha! Miras, miras, miras. A, meci. Hajde, bëja. Ty botive të mos trinë një. Ja që kina, ja po më një komond. Arrën që atë ku është. Po, bënja stay in position, ku? Hold this position. Një këtiv, po të bënë, një këtiv. Aj, Averi, kanë mes type tash. Aja, aja. Krejta? Ela. Bëja, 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 dy. Aja. Bomba, o, këka. Bëja, dy. Rrë bomba, rrë. Magnum, se ki kërkon aty se kështë shokjo të të hija nena. Bravo, ma. Bravo. Bëja, bëja, kënë dy veta. Leva, une e rrujë, këto, ojen. Këthe o ti, dedi, rrujë ato onë tjetër. Ko bomba? Oja. O kjo të rrujt ka baza terorave kjo të rrujt. Ne të rrujnë baj sa do nga bombën e kjena. Dedi, dedi o të rrujt, që aty o të rrujt, ata onë naj. Që oja e, su ne myta. Rrujt që aty. Dedi, aty o të rrujt e gjalli. Se kini kërkona nena. I gafi, këtë edhe pa. Kini dikush. Kani... Ko në dhe ti? Paj me flet. Bra, edhe njoj ki, edhe njoj ki. Aaaa. It's safe, it's safe. Low HP. Isha laj marim. E ka marr bomben. Jo, jo. They have the bomb. He picked up us. Go fast, ey. Ka marr bomben, nelto. Be fast. Nuk të mërë t'i djallë.
Inshallah e merë. Ka shanca me marë. Kuto se se kia ty. Shkot që mund. Aj ka donat. Nice. Uzi. Nice, nice. 10 sekunda. Ja, e merë, e merë. Ku je ka një ti? Je na të bo video, ti kërkasje. Ha? Na të bo video, ti alaha kërkasje. Bro! Nese, ta shërve. Bo një shok me me do. Haj, bo një. Një shok është të po me një cop. A, mirë, bo mirë, më së qelë, më së qelë. Nese, më qelë. Një me shkemi atje? Po, valla, në muri abandon, e myti shokin e vetë, pa hiri edhe muri abandon. Do me thënë, ban, si ban, gjysore ka marrë. Ka marrë tërë? Si, që shkruin një. Po po më nëtë më kësi, më është njësore, jo heke sa hora. Po dhe? E sa të kërë dolar. Ku jeni, që më një vajtë? Pës mujmë të zënë loje në njerë, do të me krypë. A dhe 5 minuta të krypë. Te dja, e to e vrejta të që jënë 2 veta. Që tja veri smokit. Shart për shkoj nejtë. Po, aja heka unë një. A. Hajë këqyre shortin në aja në kom. O, që ku obën bë! Shkaj, shkaj, se u po. Staj, bë, nëll! O, të prit ti me botin më rrët lukë. E di ku o, ta shkoj e mysë. Në omre në mbë? Po be atjen për bolo. Aj, pas ka ndru pozitë. Ku? Ti spawn. Ti spawn, okej. Shka tha? Ti spawn, bazën e vetë. Ani leje, 55 sekunda, e kusën e mund të bëbën? Jo, më në të balanse. Une e kom bëje. Pua, që fart, mytë një kom bëje. Hajde el një rundë. 15 e krymë shok, e fitohë. Merë në shkak kini mas shumë ti, arma, pushka. Shkak kini që ato me. E, dhe bëbë, ku me june. Qe, qe, një rundë edhe u krymë e ti kani. Vëtëm edhe 2 minuta. Shka ka ishme nërë. Opa, ush, një javë ka marrë abandon. Iskoj për shka dulëse. Zdi. Shkruj be njerë. E shkruj ta këtë. Thire telefon, biber thire, shpejt. E ta shumë një. Hajde hina unë në bas. Hajde hina. Thot. Oh! Ha, ku është? Për bas, për bas. Unë për shkoj be. Shpejt që për hi me botin more. O, Nel, të adish! Të ashtë në lojnë. Të paketa për dyta. Bëja, pas kanë shko, bëja. Bëja, bëja, që që aty o, dedi? Opa. A, kjo s'ka më. Lema të aprej, lema të aprej! Lergi ki, hajde prej. Lema të aprej, e prejva, juuu! Urime, urime, silver knee, yeee! Qështu shok fitohet loja, qështu fitohet loja shok. Shok, ma me venë se u ka pëlqy, mos harën me bo like, share, comment, subscribe, shihemi në video në ashme me kanin, ose si djetë që ishte kanin të kënej, vëtëm, ma me venë se u ka pëlqy, a e kena fitu shumë mirë lojen. Kani, po njeni kanin puq? Në puq e keni. Puq. Puq, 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 tunge keni, a?